Dhe nga kuzhina njëri, sot kam vendosë me përgatit kuloqa për sëndviqa ose hot doga, që bon, shumë qëshëm edhe ja vlen ti provani. Krejt që kanë në vitin, janë 600 gram e mil, 300 ml qumë shtë ngrot, 6 lukë të gjelës, vaj o liri ose vaj lule djeli, një lukë të gjelës shëqer, një lukë të mes me kryp edhe gjysmen e mojës së freskët ose një paqetë moja pluhur. Bismillah, fillojna me përgatitjen. Tek qumshti i ngrohtë, qesim 6 lukë të gjelës me vaj ulliri. Mandej shtojna sheqerin edhe kripen. Moja të bukës e ndojna tash të pro gjysmen. Edhe e qesim tek qumshti i ngrohtë. E përzina në kelt e dorës. Edhe qesim tek mili, e lëshojna mikserin ose me duar që shtoni përzina brumi. Edhe brumi e shkati, tashti e nolim mikserin, largojna brumin. Qesim brumin bi të rasë të kuzhinës. E morëm dhe që pak njëll. Edhe e në gjeshim me duër pra. Një 5 minuta e në gjeshim brumi duke e zgjotër është. Kemi në gjesh blumin mire mire. E ndojna tashti blumin në kuleq. E kemi ndo blumin pra në vet kuleq. Shefni pra vet kuleq. E rrokullisim kështu, sikur se kuleq të piteve. E morëm me njëherë edhe të lusën. Me të lu edhe petën, tashti i mështjelim pra edhe sendviqat ose hot dogat, kulaqat pra. O nash e mbyllim kështë brumin me kishta edhe i rënditim në tëpsi pra duke i të lua kështë kuleqët pra me të lu se deri në fund.
Basi kemi rendit edhe sendviqat ose hodugat në tepsi, e morëm një salvetë të postërt edhe imbulojna për rreth një ure të qëndrojnë kështu. Pra, nuk i afrojna shumë ofer, sepse dyfishohen, kështu që këtë lërgësi i lojna edhe për një ure i lojna. Pra, ne kuzhin kështu në temperaturë dhomës me u dyfishu. Një ure tashti e largujna edhe salvetën edhe kështu duken. Pra, sendviqet, furën e lëshani me unëzi në temperaturë 190 gradë. Për mi, i lyna vetëm me qëmsht. Sim të psin, pra me sëndviqa në furën e nxehur në temperaturë 190 gradë që të pjekën, pra në basi i kemi linë me qëmsh të minë me njëherë. Kemi hek sëndviqat prej furës, i kemi pjekën në temperaturë 190 gradë për 20 minuta. E morim në onën tjetër gjallë edhe kështot në zet i lyna se cilin sëndviq pra për mi me gjallë. Bohën shumë të mirë edhe i avlen të provane se cilin e lyna pra për mi me gjallë. Shumë mirë, si kurse për mi, ashtu edhe për funi dalin të but pamuk. I leni me ftuf edhe i pjekni vishlet, i qitni vishlet në mes, ketchup, majonez edhe hot dog ose sandviqat i përgatitni me salom, me salat, pra edhe bohen shumë të mirë. Mundeni mi morë edhe me veti, kur shkonin piknik, vetëm i përgatitni edhe i merrni me veti, i mbështjellni me folje, najlon, edhe ju bofshin mirë. Ju ju përshëndes për zëmërsisht, ju falenderoj për çdo pëlqim të recetave mia, faleminderit për prekrojen që ma bëni, komentet e bukura. Deri në recetën e radhës nga kuzhina e Nerit, ju them miru pofshim.